Këtu ka njerëz që duhet mbajnë përgjegjësi. Edhe t'i japin llogari. Sepse elita politike është fajtore për shkak të mungesës së reformave, për shkak të korrupsionit që ka rezultuar një politik shfarose kombëtare, dhe për shkak të bashkëpunimit hapur me krimin e organizuar. Këto janë shkaqet, sepse sot nuk jemi në Europë. Megjithëse jemi europian, kemi humbur aq shumë vjet. Edhe përpara ndoshta kemi po aq vjet për të humbur. Humbja më e madhe e njerëzit nuk është koha, është shpresa. Edhe shpresa po mbaron. Shqiptarët po humbi shpresën se mund bëhen europian. Sepse shqiptarët po pengojnë shqiptarët bëhen europian. Edhe kjo është çështja. Askush nuk priste një datë nga Këshilli Evropian. Madje jo ne, po as vetë Komisioni Evropian, që ka bërë rekomandimin pozitiv, me kusht, ashtu si kundër edhe ne, që kemi qenë shumë të qartë më parë për kushtin fjalë, dhe kushti dihet që ishte dhe mbetet një fillimi i zbatimit të ligjit të vettingut. Për çfarë është thirrur kjo interpelancë urgjente? Se këtu edhe s'mund të justifikojmë këta me përkthim të gabuar, pasi s'ka as mundësi të përkthesh gabim, përveç se kur ose nuk ke lexuar, siç mund të jetë rasti, ose nuk do të kuptosh. E pa nisur zbatimi i ligjit vettingut, nuk ka datë dhe s'ka si të ketë datë, sepse ky është kusht. Ça datë kërkojnë këta që vinë? Këta duan të ndryshojnë fatin e tyre në datën e zgjedhjeve të ardhshme, duke ardhur këtu dhe duke kërkuar në llogari për një datë që se kanë haberin se çfarë është. Po nuk është ky, në fakt, keq kuptimi më i madh i kësaj urgjence, e cila është në fakt vetëm urgjenca e këtyre, që të vinë këtu të bëjnë garë me të madhin Sali, gjitha, të vejdit. Kush jashtë nxjerr më shpejt baltën e mlefit dhe dëshpërimit. Një garë e hershme për të ardhur dhe për të anveshur qeverisë son të gjitha zezat, pa parë dhe pa dashur të shikojnë realitetin e thjesht gjërave.